Djali i saj feston sot një vjetorin i aurimi veçanti i Dojna Memës. Si sot një vit më parë, Dojna Mema solli në jetë djalin e saj, Nolan Sol, dhe në këtë ditëlindje të parë, Dojna ka emocionuar me dedikimin për djalin. Teksa ka ndarë një foto ku shije në shtratin e spitalit, Dojna shkruan, një vit me burin e vetëm që mund të më bëj, çdo doj, dhe prap, nga mbrapa, do të më ketë. Ditëlindja e parë e Nolan Sol. Tashma i është rritur dhe mami Dojna nuk i ndahet asnjë moment. Kujtojmë se pas lindjes, Dojna nuk është faqur më në ekranin shqiptar. Ajo ka paralajmëruar se do të vi me diçka ndryshe, por ende nuk ka zbuluar më shumë detaje.